Në qarkun e Korçës, 220 fermier do të jenë përfitues të naftës pa akcizë. Një gjë e tillë është bërë me dije nga drejtori i agjencisë rajonale të ekstensionit bujqësor Bullnet Gjolla, i cili pohoi se edhe 600 fermier të tjerë janë në proces të miratuar dhe shumë shpejt do të marrin kartën e përfituesit. Gjolla pohoi se në vazhdim do të miratohen 200 fermier në ditë, pasi aplikimet kanë shkuar në 6658 fermier. Gjithashtu, drejtori i agjencisë rajonale të ekstensionit bujqësor ka pohuar për televizionin Sot 7 se kartën e naftës pa akcizë e përfitojnë të gjithë fermierët që kanë aplikuar, ndërkohë që jashtë këtij përfitimi kanë mbetur shumë pak fermier të cilët nuk kanë paraqitur dokumentat e kërkuara. Burimet e siguruara nga televizioni Sot 7 tregojnë se nuk kanë përfituar kartat e naftës pa akcizë të gjithë ata fermier, të cilët kanë sipërfaqe të vogla toke, pjesa më e madhe të cilave janë në fshatrat e bashkisë Pustet, si dhe në shumë fshatra të njësive administrative malore të Juglindjes.